Çfarë të bën të lumtur? Familja. Familja. Absolut. Shëtitje me familjen. Ku i bën pushimet, ku i harxhon paret? Sa ideja është me jo, di ku i harxhon paret. Ti jemi të qartë. Po. Mu më vjen shumë keq se njerëzit mundën më shumë më më pasit suksesshëm edhe edhe Elena anash familjen e gjona. Besom që mu më vjen shumë keq prej fëmijëve dhe prej gruas time që i lo kogja anash. Bravo. Në aspekt edhe mu më vjen shumë gjynah. Për shembull, që këto 2-3 ditë ku mujt me qenë me ta, po s'jam për shkak të punëve të cilat i kam pas, të cilët edhe fëmijët e mi më kërkojnë dhe kanë dëshirë me qenë afër meje. Mirëpo nganjëherë e kam thujse të pamundshme me qenë afër tyre për shkak punëve dhe ndoshta ma vonë ku mi ra pishman edhe ndoshta kanë me ma marrë dhe pak inate për shkak të që kohës, mirëpo ata duhet me di që shkoj rrugës së punës dhe vetëm për ta. Edhe je tu punu për ta. Absolutisht. Bravo, ata duhet me ditë edhe dinë të besoj që kanë me kuptu, po ka pleshnia do me mund me fut dhe një tak tak. Edhe kam qef edhe unë. Po. Ka pleshnia me i bo një fëmijë ose dy me i bo me mu rrit me ta ka do mu, Po, mu plak me ta. Jem tu e lut grun që sa po thonë ma e bën me ndaj një po pritam po edhe pak disa të rritën. Po dhe unë i kam unë i kam gjeneratat pak më. Ama më të mirë, edhe më të lumtur s'ka se sa fëmijë. Ja, ja. Po bëj gare. Ka do që të sillesh, ka do që të bësh po si fëmija s'ka. Po bëj gare se në këtë pjesë, këtë pjesë, çu që ka shkruar Zoti, po.